Në momente të vështira kanë qenë në Antarktikë, kur kemi, është në kontinentin e akullt, aty ka qenë një moment për mua, një prej momente më të vështirë ka qenë se ka qenë një stuhi shumë e madhe brutale në kampin e fundit, edhe guida është frikuar shumë që gjithë do të vdesin. Aty e kom di vetën shumë keq, edhe ka qenë shumë ftoft, edhe ka qenë ai momenti ku mrikës për pak ka psuar mortën në hund. Ka pas momente vështira edhe në Everest, ka pas mirë, po kemi folë atë shumë e dona për mënyrën si do të cilën nëse ndodhë mua apo mrikës diçka, sa atë shumë jemi përgatit, atë shumë kemi diskutu, sa që kemi qenë gatshëm, edhe që ka qenë kuptohet jashtëzakonisht e vështirë, nëse mu ndodhë diçka, kjo pa tjetër duhet me qenë e kontrolume edhe mu këthy nga se është nana dhe leka e presin, apo e kundër ta. Kemi pas fatin që kemi kalu mirë, po ka qenë e vështirë, sidomos unë si prind, po mendoj unë si, edhe pse për Mrikën ka qenë vështirë, se ka pas momente kur dhe Mrika ka ndi vetën shumë keqë dhe ka reagu, ka dhënë që me po mendojë qka atëherë leka dhe të rritet pa prind, për shkak se na jemi shku bashkë për realizimin e projektit apo qëllimit. Po prej fillimit nuk i kemi pas në projekt ato që kanë mendojë, po jemi nisë me qëndrim pozitiv. Vazhdimisht. Çfarë është më rëndësishme?